Një vit i vështirë, por i kurorzuar me sukses. Kështu e ka cilësuar rektori i shkollës arsimit të lartë Pavarësia në Vlorë vitin 2014. Në këtë vit, Universiteti Pavarësia ka përceu një fazë të vështirë, si që ishte ajo e masës së pezullimit, por gjithçka u përmbyll më së miri fal procedurave që u ndoqën për heqjen e kësaj mase. Pas kapërcimit të kësaj faze, Universiteti Pavarësia arriti pritshmëritë për studentët në master dhe bachelor. Rektori i këtij universiteti, Siri Hoxha, tha se për 2015-ën sfidë do të jetë procesi akreditimi. Pak i vështirë, megjithatë mendoj që arritëm ta kurorëzojmë me sukses, jo vetëm për kapërcimin e fazës vështirë të verës dhe të vjeshtës që kishte të bënte me masën e pezullimit dhe me gjithë procedurën që u kalua për heqjen e kësaj mase. Viti mësimor, viti akademik nisi në kushte relativisht vështira, por gjithsesi shumë të mira dhe të rikuperueshme në kohë. Ne arritëm të marrim studentët, pra pritshmërinë tonë të studentëve në bachelor dhe në master. Viti akademik nisi brenda të gjitha procedurave dhe gjithë afateve të përcaktuara nga Ministria e Arsimit. Jemi në gjysmën e semestrit të parë. Mësimi vazhdon normalisht. Jemi në një vit të ri i cili ka sfida të reja, ka sprova të reja, si që është akreditimi nga Agjencia Ndërkombëtare, një akreditim të cili do t'i nështrohen të gjitha institucionet e arsimit lartë në vend, publike dhe private. Kësisoj sigurisht nuk përjashtohemi dhe ne. Pra, jemi në një fazë të vështirë që kërkon impenjim, kërkon punë të madhe, por që mendoj që do kapërcet me sukses, sepse ne kemi të gjitha mundësi, të gjitha resurset që këtë fazë të përballojmë me sukses dhe të jemi pasaj më të fort dhe më me këmbë në tokë dhe më të qëndrueshëm në tregun e arsimit lartë privat. Në 2015, një rëndësi e veçantë do t'i kushtohet konsolidimit të cilësisë së mësimdhënies dhe kërkimit shkencor. Më e rëndësishmja në procesin akademik është që ne të konsolidojmë mësimdhënien, të konsolidojmë cilësinë e mësimdhënies, të përqendrohemi realisht tek kërkimi shkencor, të cilit janë shmangur ose të cilin nuk e kanë pasur në vëmendje as pjesa më dërmuese e institucioneve të arsimit lartë publike dhe private në vend, pra është përcaktuar si një prej dobësive më të mëdha të gjithë sistemit tonë të arsimit të lartë. Pa dyshim që edhe ne e kemi vënë në prioritetet tona këtë çështje, pra çështjen e kërkimit shkencor, për ta vënë mbi një bazë të sigurt dhe një ecuri normale në vitet e ardhshme. Sigurisht që rritja e pedagogëve, rritja e cilësisë mësimdhënies, rritja e formimit të pedagogëve dhe kërkimit shkencor, padyshim që do të çojë në edhe në rritjen e cilësisë vetë institucionit dhe të vetë arsimit të lartë, të vetë shërbimit që ofrohet për studentët tanë në institucionin tonë. Universiteti Pavarësia ka të gjitha mundësitë dhe resurset për të kapërcyer me sukses edhe procesin e akreditimit, tha rektori Universitetit Pavarësia Vlorë.